E si që thash më herët se ne mirë njerëz mbajmë fjalën në programin më të mirë botë në amikun e popullit. Po trash zaj. Po përpiqem të gjej këto frazat, kështu që si ta bëj hapin e intervistës, të nuk të del asnjëra më. Mos e lot trurin shumë se episodi 24 dhe akoma s'e kam gjetur, është të mërshpër. Nëse ju thash paktën më herët që ne jemi gjithmonë në opozitë, këtu në fund të ditës është misioni i njeriu që bën televizion. Pasi, pasi. Kësaj radhe kemi marr opozitën e opozitës në program. Kemi ftuar të veçpallurin kandidat për kryetar të Partisë Demokratike, zotin Fatbart Kadil. Me mbrëma kësi. Shumë bukur. Me mbrëma, faleminderit. Me mbrëma, mirë se erdhe. Komplimenti për zgjedhjen. Dje zoti Kadili ishte te Pranvera, kështu që Pranvera është në transmetim të hënën, Gerti, pra ishte pardje. Pardje më gati. Ça mbetjet e Pranverës, ça lë ajo, domethënë intervistoni merr ky. Kështu na vjen tash. Po edhe unë nuk kam shteruar te Pranvera. Po ça i bie që tani ti shikojmë, erë shikojmë edhe njëra aty. Po jo, më ti bëj pyetje tjera unë tani kotën. Ne do kemi një prizmë ndryshe. Po, kemi. Këmë vështrim tjerë. Nëse një gjë interesante, unë jam opozita opozitës dhe ju si media jeni opozita e opozitës të opozitës. Okay, u lodhëm e mbyllim këtu intervistën, kishe drejt Alien dhe Pranver. si e njërë, nga shpia, që bëhet? Mirë, lefdi zotit mirë. Shqyqyrë, të punën, të gjënë. Tani, ti e pari që këtë dalë kundër bashës. Ja, i pari. Në... Jo, së këmë dalë kundër bashës, këmë kërkuar tiki. Ke kërkuar tiki bashkë? Tiki. Për fejë kundër bashkës? Jam tiki. Mas ka bëjnë semantika dhe. Jo, jo. Ka të dalë, e që a thotë kështë e dju. E uren bashkën. E, ne në themi që nuk e shetë do të vësit. E pari që ke dalë, që ke kërkuar largimin e kryetarit aktual Partisë Demokratike, hapje në një gare edhe kandidimin personal. Pse e le këtë mua betë në basi bashkë a unë bi zgjedhjet? Pse bërë e për para zgjedhjet? Për ju dha shansi. Ju dha shansi që të provohet. U provuar në parë, e falem se menduam që ishte i papjekur. Provoj herën e dytë, të tretë, të katërt, tani herën e pestë vjen i pikë që thotë bo. Mbaron. Sepse janë dy palë zgjedhje 8 vjet, nuk e ka thënë dhe vetë ai kur donte të replikonte me Ramën që më gënjeve herën e parë është faji jot, më gënjeve herën e dytë është faji im. Tani unë nuk do të mbaj fajin mbi supë. U bëra 6. Dhe kam dalë. Po çka bimesh po bën ky njerëz mo Fatbart që ky po humb në mënyrë konsistente. Paktën është konsistent në humbje. Çak gabime po bën brenda PD-s? Të njëjtat gabime që ka bërë herën e parë. Sepse të bënte një gabim të dytë, të panjohur, do thosha që po provon. Kur shoh që përsërit vetveten edhe në gabim, atëherë është pa asnjë shpresë. Kjo është arsye. Që dhe unë kam marr të Mirë, po ma thuaj konkretisht, mos bëjmë obete për dikane, si po bëjmë. Jo, po bëjmë, jo, shumë thjesht. Konkretisht gabim të lulit. Gabimet? Po. Të shumta. Ti marr të parën. Po them të parën. Do thoj 12 të parë. Pavësim për të vendosur, pa mund të bëjmë edhe 12 se mund të jenë më shumë se 12. Okej. Po pavësia për të marr vendime. Pavësia për të parë politikisht ekipin e ti, për të bërë, për të thjeshtuar gjithë. Pavësia për të bërë më shumë se një fjalim për njerëzit që dalin. Pavësia për të bërë një fjalim, më shumë se një fjalim për veten e vetë. Se të njëtin fjalim kishte në Shkodër, të njëtin kishte në Vlorë, në Korçë, ku do që shkonte. Në se ka vazhdu e shmëri. Ka video në... Ja, ku shë pas ka për atë video. Ka të sa dyshirë dhe orë. Ka të një video. Shë montuar një video ka dalë media sociale të katër elementëve të Partisë Demokratike. Ka të njëtin... Gazme Bardhi, Leda Libeja, ku dhe në Gjëre Tabaku. Që thonë egzaktësisht të njëtat fjalë. Po, në presje. Shpesh në jo di gjë, kur e bëre. Shpesh naiviteti atyre që nuk e kuptojnë që teknologjia e komunikimit kërkon përsëritje për të ngulitur mesazhin. Po përsëritja nuk ka nevojë të jetë si pika ujit pik për ditë. Do të një frymëmarrje. Do të ketë logjikën dhe ritmin e pikës ujit, po fraza mund të jetë pak më origjinale. Okej, po më thoj gabimet e bash. Kemi bër, ky është një nga gabimet, se kemi bër debat kur është strukturuar grupi që do merrej me mesazhin politik. Një nga rezervat kanë pasur ka qenë tirim mesazhit unik, por me autenticitet. Sepse unë kam një regjistër zëri që shkon të një veshit caktuar. Se cili ka oktavën e vetë, se cili ka tonalitetin e vetë, në gjyrën e vetë. Kushe fiton festivalin në Eurovizionin? A i që ka oktavën më të lartë. A i që ka oktavën më të lartë. Tjetër, që doen? Kështë një nga gabimet, vonesa e vendimarjes, është absurde. Vonesa e daljes e ekipeve në tërinë, është absurde. Për që ka vonuar, që vendimarje ka vonuar? Vendimarje për të nxjerrë kandidaturat. Nuk mund të dolën listat shumë vonë edhe për të caktuar koordinatorët në teren. Po nuk ishte me kast ajo që mos kishim mundësi të kundërshtoheshim? Po nëse ky është kast, është gabim i përsëritur. Sepse ata të nesërmen në ishin të dëshpëruar ata që prisnin. Sepse ne bëmë një proces, mblodhëm kandidatura, 1000 ca veta ju mbush mendja që mund ishin kandidat për deputet, ti i le me shpresta nga Koriku që filloi procesi, i le deri në 8 mars. Të nesërmen njëri doli, 50 tjerë ishin të pakënaqur. Nuk kishin më kohë. Se s'kishin marrë lule për festën e gruas. Ta tresnin me veten e tyre. Kjo është një nga gjërat më të rënda sepse ne nuk besojmë, do të duam të mbajmë në kurth njerëzit, ndërkohë që duhet që njerëzit t'u japim hapësirë. T'ia pranojmë dhe çmendurinë që nuk është dakord me ty.
do marrësh risk kur je kryetari partisë. Dhe këto do i zgjidh në 8-9 muaj përpara, nuk mund të zgjidhësh 6 javët e fundit. Dakor, po ti je më i mirë se kaq, po po na thua që do të ta marrësh ti shumë më i mirë se kaq. Shumë më i mirë. Më në fund njeriu që thot sa glam, unë jam më i mirë o burr, se dalin televizor thon, shiko. Ai ka vlerat e ti, un kam të mirë, po jo, ja, del fat bardhë ti, do unë më i mirë se na çmerrët. Ne akum keni pleqësh. Ka lezet. Po, pse? Sepse kam prova, kam prova që kam bërë më mirë kur kam pas në ngarkim një punë të ngjashme, pavarësisht se në një rajon, ka qenë rajoni Beratit, kam zgjedhur kandidaturat në kohën e dur, kam punuar dhe i kam dhënë hapësirë për të punuar, i kam dhënë besim dhe i kam nxjerrë më të mirë në atyre kandidaturave. I kam nxjerrë më të mirë në strukturë. Dakor, po është seria B. Po flasim për serinë A tani. Jo, me gjithë respektin për Beratin, po është një qark. Prandaj, po është qarku më i vështirë, se është qarku më i majt për demokratët, është qarku më i majt. Kam drejtuar Partinë Demokratike në qarkun e Vlorës, më i majt akoma, më i vështirë akoma me karakteristikat. Unë LSI-së, unë lash jashtë bisedës LSI-n tani. Pse ndodhi që LSI-ja se kuptoi këta njerëz? LSI-ja s'doli dot vet. Ja, shishe. Ja, shishe. Kishë si bëja unë. Okay. Nëse do kuantifikonim humbjen e Partisë Demokratike në do e ndalim në dy pika kryesore, cila do të ishte më e rëndësishmja. Pyetje pranverës kjo. Këtë e mbaj mend. Ja ka bërë pranverë këtu me kuantifikime. Po më duket e rëndësishme se mbaj mend tonë, kështu që mund dalim dy përgjigje ndryshme. Dale. Po ndron edhe i ballafaqojmë bëjmë një gjë tjetër, prit. Mund bëhet një gjë tjetër. Mos e ngatro. Është djegja e mandateve apo është mos hyrja në zgjedhjet lokale të 2019-s. Pra, është mos përvesia në parlament apo lejimi 60 shtabeve elektorale në njësitë administrative të PS-s. Ktu po bëj pauzë. Më e rëndë për qytetarët ka qenë e dyta, mos hyrja në zgjedhje dhe më e papranueshme është mos hyrja në zgjedhje. Një parti ekziston për të hyrë në garë. Është një si një skuadër që e stërvit dhe thua nuk marr pjesë në kampionat. Më kujton diun Shqipërinë dikurshme që nuk luante me ca vende dhe vetëm andej gjoba. Mos hyrja në zgjedhje jep opozitës i heq opozitës shansin e vetëm për t'i shërbyer qytetarit, që të provohet. Siç më pyetët ju që ku e ke provuar veten, u thash Beratin, Vlorën, kam punuar në Korçë, në Pogradec, pra e kam provuar veten time. Këtë gjë do bënte opozita duke pasur aq pak administratë sa do mund fitonte. 15 bashki kishin, mund bëheshin 20, 25, nuk ka rëndësi, mund bëheshin 35, po njerëzit do shikonin që opozita shërben. Dhe opozita nuk është vetëm për të protestuar, për të refuzuar, për të denoncuar, apo dhe thjesht për të propozuar. Opozita ka detyrë të shërbejë edhe sot. Sepse po qeverisë faktikisht thuat ti hipotetikisht në vende po, atje ku qeverisë shërben, jep modelin. Një pyetje, votimet konsiderohen të vjetra. Gabim se s'ka po. Votimet të vjetra. Opinioni juaj. Vjedhje ka patjetër, blerje ka patjetër, por humbja është e para. Tu e ka mirë Basha, paktën që. Pra ka të drejtë që janë vjedhur dhe janë bler votat, por PD-ja ka humbur. Basha ka humbur. PD-ja ka humbur. Si Basha është kryetari i Partisë Demokratike. Po, po. Nuk besoj se do dali dot njëri sot edhe Basha vetë thotë që kanë fituar. Se dolin mëngjes. Fituam tha ai. Po, dolin mëngjes. Po. Fitoi thënë. Në darkë, dolin në paraditë nxori një 2-3 veta nga krerët e PD-s. Po. Fitoshin, kemi fituar, e kemi të sigurt dalim atje. Bëri murin e përpara PD-s dënimit. Pastaj sigurt po gjuaj Enca aty. Po, edhe po. Nuk humbi mbyll historia dhe fillon lufta për herë tretë për votën. Në raport me zgjedhjet, ç'a opinioni do mbaj PD-ja nëse zgjidhesh? Pra, supozojmë që në korrik që thonë që do bëhen zgjedhje në Partinë Demokratike. Me njëherë fiton. Je në garanti me Bashën, ti shpallesh kryetari PD. Unë ta uroj se ti ke ardhur në studio, Basha s'ka ardhur. Do të bëhet një politikë. Sot Basha tha që nuk do futen për më duket sigurt. Jo, kujdes. Nuk i njoh zgjedhjet, nuk do i njohim zgjedhjet, por parlament do futen dhe do faktojnë masakrën elektorale. Dy gjëra kontradiktore, kupton? Luli i thatë, mua më thuat tani ç'të bëj. Mjafton që dhe ju vetë shihni që është një gjë kontradiktore, ajo është. Janë dy mesazhe. Njëri është për institucionin që unë do jem në parlament, se s'kam ç'bëj. Po sa i rrogë. Tjetri është për partinë. Ne nuk i njohim zgjedhjet, që t'i japi shpresë, siç ka ndodhur shpesh në këtë zborin politik që bën PD-ja, e ka bërë në 2000-ën, e ka bërë në 2001-shin, e ka bërë në 2003-shin, e ka bërë Rama në 2009-ën. Bëjmë një zbor politik partitë që humbin zgjedhjet. Pse bën këtë që të gënjej të tjetër? Po siç ishte zbori që luftonin me superfuqitë me Kinën, Amerikën dhe Rusinë së bashku, ja dilim të tre superfuqive. Okej, po ti ç'do? Dhe kjo ishte për të mbajtur të tensionuar partinë. Dakor, ti ç'do bësh? Fitove mandatin, themi si kryetari PD-s. E para do filloj një opozit krejt të re në parlament. Do dalësh të përshëndesësh fitoren e zgjedhjeve nga Partia Socialiste apo jo? Nuk ka rëndësi, nuk ka nevojë për politikanët. Ore po apo jo? Nuk më bën goja ta përshëndesë. Mo nuk ka rëndë, fitoi apo nuk fitoi? Ta pranosh. E mori pushtetin. A fitoi zgjedhjet apo jo? E mori pushtetin. Unë mund rrit deri 12 natë thotë bëj ditë. E mori pushtetin dhe unë nuk kam mendje themurime më. Nuk është thjesht. Jo, sepse nuk është një kundërshtar i denj. Nuk është një kundërshtar i denj.
Në parlament do të futen. Ose se bën kështu. Dgjoj, dgjoj. Se dhe murime që më vodhe? Jo, jo, bëj kështu, bëj si para. Pas dorën e marr, se kanë tironcit. Bravo, qoftë po marr mend. Tironcit, tironcit kanë shpreh kur i vitet në një gjën shtëpi thot pas dorën e marr. Kështu të mu pas dorën e marr të vjedhi prap. E pra, do të më pranojnë që janë vjedhur, kështu që jemi në të njëjtën kontradikt. Jo, nuk është një ta kontradikt, është un nuk them që nuk e njoh rezultatin. Për të tonizuar partinë dhe për të mbajtur partinë në zbor si një luftë, se pra, një gjendje lufte kufizohen liritë, kufizohet dhe hapësira ime politike, se tani jemi në luftë, ti nuk mund ta ndërpresësh kryetarin atë aksionin e madh për votën. Po edhe kur mos jemi gjallë, asnjëri nga ne që jemi këtu, prapë do vazhdoj, prapë do vazhdoj dikur do ndodhi sa do larg, prapë do vazhdoj lufta për votën. Ka 200 e ca vjet Amerika, një republikë me votime, demokracia më jetë gjatë dhe më e konsoliduar. Para një viti kishin betejë për votën. Dale pas po hapën kutit prapë në Amerikë, po prit se ka. Vazhdon pra betejë. Mos duhet ta marrit atë betejë luli? Amerika nuk ka parti të vogla, ka vetëm dy. Ka, ka jo. Edhe ne dy. Është sistem dy partiak, po ka parti të vogla Amerika. Ka dhe kandidat pavarur, ka kandidat i vetë. Sigurisht i pyet, po e tham çfarë Marseli mori 8 vota tash. Ha tash. Nis pa thurin në dukës. Lek të më bëtë. Mos më zirni nga e, mirë, mirë. Nga linja. E përsërit më të duke sigur do të talë më pra. Jo, jo. Se... vërdet, po e trajtoj me humor, po është rëndë. Tjede që shërëndë, pra e po e trajtoj me humor. Është mirë që e trajtoj me humor, sepse po nuk e çliruam vetëm, po nuk e shkriftuam çka na ka ndodhur. Do ngelemi gjithmonë atë zborin politik, do marrim një push druri. Ka këtu një kontradiktë të vogël, po? Që po i dham rëndësi të themi që është e rëndë kjo punë e vjedhje, duhet një reagim i rëndë. Kupton? Reagimi i rëndë është reagim politik. Reagimi i rëndë është reagim politik. Nuk mund të jetë reagim. Nuk mund të jetë reagimi i përhershëm. Jo, të u bëj me kundërpyetje. Keni dëgjuar ndonjëherë për shkakun thuhet të hapim Partinë Socialiste? Po gjithmonë, jo. Thuhet gjithmonë të hapim Partinë Demokratike sepse kur e shevet e ngushtë lideri e mbyll partinë ja 2 vjet, pastaj fillon procesin për ta hapur. Pra e gjithë çka po ndodh është zbori, të futemi në rresht, të jemi grush bashkuar rreth kryetarit, ta mbaj kryetari partinë, ta shpëtoj fytyrën kryetarit dhe pastaj hajde ta hapim partinë, të ftojmë edhe një herë Arditin, Bardhin, tjetër tjetër. Tani, kryetari aktuali i PD-s, edhe për pak. Do. Kjo më pëlqeu shumë. Si ka? Kjo më pëlqeu. Po ta boj çokën dhe ty o burrë tash pa. Si ka me Ajsa dit, telat me Berishën. Ka bekimin e Berishës për të vazhduar. Pse e bëj këtë pyetje? Pse bekimin e bëj? Pse e glorifikon? Duro. Po sepse ai vazhdon të jetë një nga figurat më prominente të PD-s. Ky është një tjetër turp, e kupton? Figur prominente ai. Që vazhdon në njëti mjek. Deri nga që të vendosit tash. Deri tani, deri tani besoj se ka pasur. Deri tani besoj se ka pasur. Po tani ky moment shpresoj të mos e ketë më. Okej. Mirë, në rregull. Ai nuk është shprehur, ha? Jo, nuk. Pa skes, duhet ta di fare. Nuk më interes. Asherë të tjera nuk është shprehur, po është kuptuar. Ty nga Xhako. Tani, brenda Partisë Demokratike, në kohën kur ke qenë deputet, ti ke qenë brenda një komisioni hetimor. Po. Antari i komisionit hetimor. Kryetari i komisionit. Kryetari i komisionit hetimor, që ishte për veshin e Ramës. Jo. Ishte përveshën e dikujt tjetër, po që e kapi dorë e zgjatur e Ramës. Çap qulloset aty? Po hoqet Rama, po shoh tampona, çfarë bëjmë? Jo, nuk arritëm sepse ishte në skadim të afateve që punonte parlamenti. Dhe ishte... Si tani, me, po jepi një këshill për metën, se janë ngushtë shkretët, thoni lavë. Po të komisionet bëjnë, kanë një funksion. Po të kenë ngutë dhe mund ta bëjnë, po kohë nuk kanë mjaftueshëm për të thënë të vërtetën. Mua nuk më doli kohë në komisionin që kisha, sepse u shpërnda parlamenti, filloi, pra nuk ka arriti koha që më kishin dhënë dispozicion, ishte përtej kohës si punoj parlamentit. Ti ke qenë atë kohë që bëheshin dy raporte? Gjithmonë komisionet tona kanë dy raporte, dhe është një nga deficiencat më të mëdha që kemi, sepse ngrem komisionet timore, dhe këto komisionet drejtohen nga majorancat. Komisioni është një vegël për opozitën. Opozita është një minorancë edhe në pra është në opozitë edhe në komision. Edhe dalin dy, raporte. Lexojnë dy raporte dhe shkojmë as gjikundi. Kur ndërkohë do duhet ishte një gjë krejt tjetër, për mua do duhet ishte një e drejtë çdo deputeti për të bërë një komision dhe nuk ka nevojë të kishte shumicë apo pakicë. Deputeti mund të jetonte. Deputeti është po mund marrë asistencë. Mund të marrë asistencë. A të marrë specialisti jashtëm që. Pastaj ta them, nëse unë do jetoja po themi për një koncesion. Nuk marr vesh nga fusha e ekonomisë ku është koncesioni as nga ligji, që të jem ekspert mund merja me asistencën e institucionit të parlamentit, ekspertët më të mirë të drejtoja pyetje ndaj institucioneve, përgatisje një raportimin, a votohet as votohet, pastaj është tjetër punë, po dilte një produkt i qartë i qëllimit po, për cilin u bë. Ti ishte një opinion i saktë, e kuptoj. Të ndalë dhe shumë pak te presidenti, duhet shkarkuar apo jo Meta? Për mua nuk ka bazë për ta shkarkuar. Meta vërtet ka a duhet shkarkuar? A ka bazë apo jo është tjetër? Jo. A duhet shkarkuar apo jo? Nuk duhet. Nuk duhet shkarkuar. Okej, sepse pastaj e di gjykata kushtetuese. Mirë. Kthehemi te PD-ja Bartka Dilli.
Ça tha? Kthehemi tek PD-ja e Bardh Kadilli. Nga njëherë ke kështu këtu. Titrat Gerti Titra, titrat kanë lënë këtu poshtë. Partia Demokratike ka 100,000 anëtar. Po. Lart e poshtë. Çka më shumë po 100,000. Me letra po them. Sa duhet ket realisht? Sa do duhet kishte? Sa do duhet ti që të sa do kishte? Për mua është një numër i egzageruar. Ne realisht në aktivitetet tona politike apo në po themi votimi për kryetar, asnjëherë nuk e ka kapur kjo shifrën këtë 30-40 mijë. Kur ata nuk vinë për të votuar për kryetarin e partisë tyre, janë antar pasiv. Kemi tentuar të bëjmë kështu klasifikime aktiv pasiv, termë që ne keq kuptohen, që keq kuptohen një disë të tjera, por jemi munduar ta bëjmë të klasifikim, nuk është se ja kemi dalë, sepse edhe nuk ja ai do të drejtën atij që e ka regjistruar emrin. Por është fiktivitet, nuk e di, kemi traditën e partive nga kohë e dikurshme, parti masive. Kaq mi antar forumi rinori joni, kaq mi forumi tjetër. Është një masivitet që e kemi si ato protestat, kur i shtojmë nga i zero çdo. Po nuk është eficient. Nuk është asfaqe vërtet. Nuk është eficient. Nuk është eficient. Është vetëm mashtrim. Ti vetë pse nuk ishe në listat e PD-s? Apo që atëherë ishe gritë me Bashën, kishe fillu të bëje... Jam dy parëzgjedhje që unë nuk jam në listat e PD-s. Po me, them për këto, se tani e kesh pallë kandidaturë. Nuk, se si isha kësaj radhe. Kam përshtypjen se Basha ka qenë i qartë për këtë gjë, për para se sa të vinte koha për të shprehur që pse si isha, pse do isha, po s'do isha. Besoj që ka qenë i qartë. E ka pas projekt të vetin. S'te ka futur Basha domo? Po sigurisht, po sekretari parti. Listat kryetari bëri, pavarësisht se u votuan formalisht në një mbledhje me Zoom, mbledhje që zgjati sa ishte koha e nevojshme Bashës për të lexuar emrat. Po mesa, ai ishte abonimi në internet. Po kryetari si bëhet dot presionore? Jo, presion nuk shëndër mund t'i bëja, bandje, një farë mënyrë isha shumë i relaksuar që si isha pjesë e listës, jam thënë dhe ati vetë bires. Do më dhe në dijë do më bisë. Ja kam thënë dhe ati vetë dhe këtë. Oke, të që një pyetje që del pak... Pandaj them që umbi para vjedhës. Një pyetje që del pak jashtë kornizës gare specifike. Si ka mundë që politikanët në pjesë më të madhe të rasteve ndajen në dy entitete, ose janë zotin bitok që do në shpëtoj, i shojim këshu me adhurim, nuk flasë për vetën këtë rast, ose janë djalli që duhet të zhduket se janë. Nuk ka njerëz normal të ju, do më thënë njëri me këmë tokë që thot dy gjëra psa glam, apo është fajt në thonjë za dritiku dhe indeksve që duan pa tjetër të glorifikojnë? Është dyanshme, është dyanshme. Ka politikanë që preferojnë të jenë ndarës, të jenë me retorik të forte, kundërshtarit, janë si ato ultrasit në stadium që rinë mrapa njërës port dhe portës tjetër, dhe aty s'ka diskutim, aty ata nuk shofin as ndeshin e tyre se sa deli. Janë vetëm për të sharë aty dhe për të... Paka shumë si situata që po tenton të kryej Basha ke PD-ja sot, në një lloj me ata ultra, se ti nuk e din, kam baruar deshe... Qa është kjo lufta që bëbën? Qa lufta do bëjë? Ore, do ma shpegoj një këtë lufta, do bëjmë lufta, qa lufta do bëjë? Ka një nonsens të madhe. Deklarata parë ishte do dalë në tur për të mbledhur fakte. Nërko faktet i kemi depozituar pardje në... Po, që dolin ca ku dosje e shile që virin vërdal. Tani kjo del të mbledhi faktet që i ka dorëzuar pardje. Nuk duat të qesh, sepse më më dhem. E qesh besi. Nuk qesh, sinqerisht nuk duat të qesh, po është vërtet e dhimshme. Dhe ku i mbledh faktet me strukturën e PD-s, që i mban një fjalim për ta karikuar, për ta bërë që të ndihet mirë, që liderin aty e paska. Neza, e pranoj hapjen e garës për të zgjedhur kryetarin e partisë. Po, e tha, që PD-ja tha në djerë durës, që PD-ja është hapur për të gjithë, do të gjithë. Është që hapur, është që hapur, sa kur unë kërkova që konferencën për shtyp, komunikimin e mediat për shpallur kandidaturën, ta bëja nga zyrat, nga selia PD-s, një ambient ku do qoftë, në qoftë në dhomën më të vogël të mundshme, kjo nuk mu dha. Pse? Po nuk mu dha. Po fale, e antari Partisë Demokratike? Po, jam antari kryesisë i Partisë Demokratike, prej nga 10 vjetësh. Se duhet pyesësh kryetarin, është heroja? Jo, nuk pyeta kryetarin unë. Unë komunikova me zyrën e shtypit, sepse ka një person... Qa përgjigje, jam kurioz, qa përgjigje dha zyrën? Më thanë do të pijapin përgjigje nesër... Do shkosh përgjigje ti. Nuk më thanë as pas nesër. Do e ishte një. Unë zakonisht në gjithë e shamale dhe, po edhe nga kjo kam e... E ke lënë kohë dhe fundit, si djetë, e s'ke faj, nuk e faj. Dhe zyrë shtypit tha që do këthej përgjigje nesër, pëstaj? Jo, dhe unë kërkova koordinim administrativ, sepse ai mund të ketë një konferencë shtypi, s'ka pse të përplasim. Po pse e trembluli me këto fjalë të mëdha, o buri do koordinim administrativ, kjo është rreziku tjetër. Po çfarë ti themi? Po lë. Në çfarë se kupton ai, besoj se kuptojnë ata të zyrës. Tani, sistemi zgjedhor, ç'a problemi ka? Ky që kemi. Nuk është asnjë problem sistemi. Nuk është problem sistemi. Po i bëre votat, s'ka sistem që të pengon. Po si bëre? Nuk i ke, baroj, ka që thjesht. Unë nuk e përqej si sistem për arsye filozofisë time, unë preferoj majoritarë të pastër. Kush fiton, ta marrë dhe kaq. Po, do e propozoje? Po, pa tjetër. E besoj vërtet të gjë, është më e mira. Majoritarë i pastër? Po,
shkurtohet numri, kufizohet numri deputetëve, zmadhohet zona elektorale. Duhet bësh një marrëveshje me Ramën gjithsesi domos. Po patjetër që duhet marrëveshje me Ramën. Reformat elektorale bëhen gjithmonë dakordsi. Po kërkove do ja. Por e di pse dua sepse në filozofinë të djathtës, domethënë, e djathta në thelb është filozofi, nuk është ideologji si krau tjetër, ka avantazhi jon gjithmonë ka qenë personaliteti i individit. Një parti që beson ke individualiteti, normal që do zgjedhë individualitetin më të spikatur se sa krau tjetër. Dhe ne gjithmonë kemi fituar gjara... Kishit vetë shumë mirë anjista, kishit nartë nokën... Nuk që përtiston, por ne kemi fituar gara, kemi fituar gara edhe në zona shumë të majta, kur kemi pas kandidat të mirë. Po marë rasin e bashkive në 2015, kemi fituar Përmetin, shumë e majtë, po, që ishte çuditshme, po Gradecin, Malakastrën dhe Selenicën. Nga individët kjo? Nga individët. Nga... Po, ky është avantazhi që kemi si parti. Tani, këto zgjedhje, si që më the dhe vetë, që u vodhën u blenë, të reguan që në fund të ditës fitoj paraja. Ta marim për mirë qënë të gjë. Pa tjede. Kusht të mbështet ty? Jo, unë nuk e bazoj ke paraja. Po kështu të reguan zgjedhjet është, ja të reguan këto zgjedhjet. Jo, zgjedhjet të reguan që në qëfë se dikush bazojt ke paraja, dhe ti bazojsh ke një ofertë që njërzit nuk e besojnë, të rejnë baroj. Do shkojnë ke paraja. Do shkojnë ke paraja. Kur njërzit me disthesit me mjell dhe besimit ke basha, zgjedhin thesin me mjell, atër e faji është i bashës, një nuk vlenë sa thesi me mjell. Dhe nga PD-ja fituan edhe që ishin më të pasur. Më shumë të pasur. Më shumë vjen në mëndje. Biznesmeni deklaruar. Natyrisht edhe i ka zgjidhur qesën e ti, po nuk besoj se ka bler vota. Ka ndikuar për të bërë një PR të mirë. Nuk besoj se ka bler vota. Nuk mund ta akuzoj kur për gjithë. Na i sa di unë, a i nuk është i tipi ti. Po nuk është ideja e blerjes. Ideja është ati që ka potencial ekonomik. Po, është e pesha për të ngritur makinerinë dhe për, jo, detyrimisht për shkuar për paguar. Në politikë luhet dhe me ide, luhet me ide dhe mbi gjitha luhet me besimin. I ngjall njerëz dhe besimin, po si ngjall? Është, vota është një lloj borxhi. Në qofë se unë do vitë të kërkoj borxh, se nuk e ka, në qofë se unë vitë kërkoj një borxh, më jep borxh vetëm në qofë se më beson. Jo se nisesh i ka, po si ka mundësit ma kthej. Beson që ky do t'i gjej mundësit për të ma kthyrë. Në të rast më jep edhe banka kur t'jep kredit, dhe vota e tillë është. Njerëzit ta japin sepse mendojnë që ti do u shpërblesh me një gjë më të mirë. Në qoftë se kjo nuk ndodh, do të thotë që nuk të besojnë. Je borxhi i keq. Okej, Bartka Dilli është për një shtet nacionalist apo është për një shoqëri të hapur? Thuaj troç, hajde. Nuk e shoh në kontradikt, domethënë shoqëria duhet të jetë e hapur dhe të ketë gatishmërinë të pranojë bashkëekzistencën me çdo element tjetër, po kjo do ishte shumë e mirë sikur ne ta kishim të bashkuar shoqërinë. Mos kemi këto ndarjet artificiale që i sajmë vetes. Veri, jug, qytet, fshat, ku diun besimet ndryshme fetare. Ne do të kryejmë një projekt për nacional për të vend, po jo projekt në kuptimin e nacional. Sa e vështirë është të krijosh një komunitet kur ke kaq shumë emigrim? Sa e vështirë është? Gjithmonë është e vështirë kur nuk ke një përbashkues, një tharm si ajo Farakosi që të bësh kos, por ka shumë mundësi, nëse i jep njerëzve një projekt përbashkët. Ne kemi 30 vjet që i vetmi projekt që ka mbijetuar është drejt Europës, sepse nuk e besojmë shtetin ton dhe kjo është gati nënshtruese si dikur në Perandorinë Osmane. Kemi meraku që na zgjidhin hallet të tjerët. Prandaj themi u zum me njëri tjetrin, hajde ose BE-ja na thuaj kush fitoi. Dhe sa vodhi dhe sa nuk vodhi. Po. Hajde ti amerikani dhe na thuaj kjo reforma drejtësie është për Ramën, është për Bashën apo është për ata që ikën. Kjo është një qasje në nështruse, nga që nuk i dalin do të zotë vetës. Po të dalin politikanë, si që unë besoj se janë, për t'i thënë njërzve që projekti nuk është që t'i nështrohesh të tjerëve. Puna është të kryosh një gjë vetë, një shoqëri që t'prodhon. Kjo shoqëri e më s'prodhon, vetëm konsumon. Ne pim kafet e njëri tjetrit. Ne pim verat e njëri tjetrit. Po, si më beti 100 eurove që kishte borxhe në Greqi. Po, dhe vinte rrobat. Gjithë ato si përfundim. Kjo është shoqëria shqiptare në anën e ekonomisë. Ne blejmë diplomë, se jemi bërë nga arsim dashës në diplomë dashës. Po ti thuash njerëzve që nuk ishte domosdoshëm ky lloj arsimi falc. Pa të bëjmë një arsim të qen. Unë besoj që ajo që është më e mira traditës që mund të propozohet sjarë. Po pse s'më thuaj që s'duhet të përgjigjem marr ditë për këtë pyetje, po i bin nga. Jo, më thash shumë thjesht. Unë ta thash pyetjen, shoqëria duhet të jetë e hapur të bashkëjetojë me çdo të ndryshmin e vet, po me një projekt përbashkët. Vetëm atëre funksionon. Prandaj janë të dyja, dhe pak nacionaliste dhe e hapur. Okej, pra një hibrid. Një hibrid është bashkëtes. Një bashkëtes në një projekt. Një bashkëtes. Shqipëria dhe Kosova duhet të bashkohen në projekt afatgjat patjetër po. Duhet të bëjnë një shtet. Duhet të bëjnë një shtet. Ky është
Patjetër. Vizioni yt, synimi yt, synim me i dër vizioni yt dhe pastaj. Kitë mia dhe po të jem kryeministri këtij vendi, do jenë të kufizuara në një gjë të tillë. Po kush do e mbaj pastaj pushtetin po bashkuan? Do jetë me votë. Demokraci. Po të lexoni, po të lexoni Sami Frashin, që është i vetmi që ka shitur një projekt kombëtar, tuaj 100 kusur vjet përpara. Ai e ka të organizuar shumë mirë mënyrën se si mund të funksiononin ato që janë nahit e Shqipërisë apo rajonet e Shqipërisë. Dhe mund të krijohet një hapësirë më e mirë ku njerëzit janë përfaqësuar edhe lokalisht, po edhe në një nivel, po themi të dytë në nivel senati. Atëherë duhet të kuptim ajo që Basha e përdor si senat, po e përdor vetëm se mendon që i bën qefin disa veteranëve politik. Unë nuk e shoh senatin si përfaqësim si rifugjo për veteranët politik. Senatin unë e shoh si një përfaqësi rajonale për të ruetur diversifikimin që kemi dhe për të qenë të bashkuar. Okay. Ky është ai hibridi. Ka një teori që qarkullon, pa rëndësi ka se nga si qyshtek, që pa dashur fare të ushqej dhe unë dasi tani. Që Lul Basha e ka kthyer Partinë Demokratike në një parti me shumicë dërmuese myslimane. E para pse duhet jetë shqetësuese kjo gjë, se nuk kuptoj çfarë si e ka se je musliman ortodoks katolik. Dhe e dyta është e vërtetë apo jo? Ka të vërtet, patjetër, po ka dhe ndjeshmëri shumë më të lartë tek e djatha kudo qoftë për katësitë komunitare, që mund të jenë lokale, territoriale, po mund të jenë dhe fetare, mund të jenë dhe profesionale. Janë shumë të ndjeshëm demokratët nëse ti nuk vendos, po themi, në Korçë një ortodoks. Apo në Sarandë, apo nëse në Shkodër ti nuk vendos një katolik. No, ky është problemi që është problem vendosja ad hoc. Jo, patjetër duhen ruetur këto ekuilibra. Tek e djathta është më ndjeshme. Tek e majta kjo sepse janë ateist, të djathtët supozohen janë më fetar. Okay. Janë internacionalistë, të djathtët janë më nacionalistë dhe më lokalistë. Kështu që janë më të ndjeshëm vetvetishëm KPD-ja dhe i shohin këto gjëra me shumë vëmendje. Çdo zhbalancim është problematik. Po ju kujtoj eksperjenca e Shqipërisë, vjen nga koha me Zogut, ai duke qenë vet nga Veriu dhe musliman, gjithmonë kryeministrin tentonte ta merrte jugor dhe mundësisht ortodoks. Gjithmonë ministrin e arsimit e merrte nga bota katolike, sepse aty ishin dhe njerëzit më të arsimuar. Çfarë bënte një balancë? E ruante balancat. Berisha në mandatin e tij të parë, në pushtetin e tij të parë, mos e them mandatin e parë, ishte vet verior musliman, kishte ortodoks kryeministrin dhe kishte katolik kryetar në parlamentit. Jo, ja, kryetar në parlament. Zotin Arbnori. Qartë. Mirë, përpara se të pyes unë në fund për mesazhin konciz për ata që duhet votojnë për ty dhe jo për Bashën brenda PD-s, do të bëj besë pyetjen e fundit. Surprizë të dashur miq, konciz dhe surprizë. Çfarë faja mund të s'di gjuhën? Mesazh kops, domethënë. Pritere para se të pyes te, duro. Unë e di që e ke biseduar këtë, po dua ta bisedojmë prapë dhe këtu. Të akuzojnë për sorosist, sorosian. Jo, s'kam punuar asnjë ditë për ti thuaj që s'ka. Tani ke qenë te bordi mjafti ti apo bëbëm gabim? Si mundet njëri që ka qenë te bordi mjafti të mos jetë sorosian? Ka mundësi, sepse kur është krijuar mjafti, është krijuar si fushata mjaft, jo organizata mjaft. Dhe fushata mjaft ka qenë një fushat ndërgjegjësimi për t'i bërë qytetarët të protestonin kundër qeverisë. Kundër Fatosnanos për mua ishte gjë më e bukur të protestojnë atko, dhe un kam qenë në bordin mbikëqyrës si përfaqësues i koalicionit shqiptar kundër korrupsionit. Ishin 200 e ca organizata dhe un kam qenë drejtuesi i këtij koalicioni. Soros i ka qenë i përfaqësuar si organizatë në këtë bord. Pra ka qenë një le të themi një pjesë atij bordi ku kam qenë dhe un. Po as nuk jam paguar, as nuk kam punuar për ta. Mbasi mbaroi fushata mjafti që 16 javë, mjafti u disa muaj më mbrapa u transformua me ndoshta tutorin edhe të Sorosit në një organizatë politike që pasaj përfundoi edhe ke GNTH-n-ta që nuk pati jetë gjatë dhe u futën direkte në Partinë Socialiste ku drejtohet sot. Spo e bindo Fatmir. Por nuk kam qenë asnjë ditë, nuk e kam për turp po të kisha punuar, se s'është asnjë turp të kesh punuar për Sorosin. Por mua më akuzon për soroist, ose sorosist, nuk e di si quhet. Sorosist, më fal, më akuzon një person që s'u di them emrin me që s'ndodhet këtu, po që ka punuar. Ja them unë, kush është? Nga viti 93 deri në 2004 është paguar nga Soros. E thot vetaj, Altini. Gojë mo. E thot vetaj. Po ai e thot në shpat kështu të vetëm. Është një lloj si, ama vetëm ai mund të akuzojë, një që ka punuar. Dhe un kam qenë pjesë e fushatës mjaft. Fushata mjaft ka pasur në atë bordin 9 veta, përfaqësues nga bota akademike, nga shoqëria civile, nga tankët, nga fondacionet, ishte dhe nga artistët, nga media, kanë qenë 9 veta të ndryshme. Nëse nuk më duket fotballi sorosistu. Do të nuk ka të bëjë. Do të më gënjen, por nuk më lë përshtypje, nuk më lë përshtypje. Për të gënjur jo, po dhe nuk i besoj, do të thonë ato, si thua, filozofinë e ti nuk e kam filozofinë. Nuk e përqafon, nuk ka lidh. Biles un jam shfaqur nëpër ekrane duke mbrojtur Trump edhe në fushatën e fundit, jo se jam Trumpist, por jam i bindur që fryma që tentoi të sillte Trump, përtej mënyrës se si ai interpreton të politikën, që nuk bi fare dakord, për mua më jep të bezdi,
por si të nëshë filozofia politike që i donte të avancionte, do jetë akoma dhe do jetë prezente në Amerikë. Si largohet Edi Rama? Duke i dhënë votës vlerë. Duke i dhënë votës vlerë. Si që largua Ramizalia, si që largua Fatos Nano, po besuan njërzit që ti e i vërtet, që ti nuk e ke me sikur, se ti ke marruar regji dhe e ditë termin. Po, s'ka për regjia, po jo. Po, kam paguar për shkollë. Se për termin se ndoshtë ata që në ndjeki nuk e din, termin interpretimit me sikur. Njërzit e kuptojnë që e ke me sikur, nuk e ke me vërtet. Njërzit e kuptojnë që ti thjesht pret radhën, si ata që prisin radhën e qumshit, vinin shishin dhe vinin basi vinte radhë. Shkonin flinë dhe vinin kur vinin tablin. Pra në qofë se e ke me vërtet dhe jo me sikur. Qofë se e ke me vërtet, njërzit besojnë. E ke me sikur, njërzit e marrin veshë. Po marrë vetëm një gjë. Pata një debat sot me një mik. Për qorapet, me sigurit, tha, pse ke veç qorapet si Rama? Jo? Jo, përse më s'kam besuar që Rama i ka shpikur gjyret. Jo, pa e ka futë si trendi. Mua më akuzojnë që vesh atletet si Rama. I bi që dhe kur lamit njëmë si Rama? Dhe, më falj, debat... Debati me atë mikun ishte rreth, si pëtën, si ja dalim, atë që së po pyetët, dhe si fitohet. Dhe i thash, ti zotri, i thash ke qenë në debat. Basha ka akuzuar gjithë oligarkët e Shqipërisë. Po s'ka thënë një emër. Dhe ti i thash i ke thënë më thuaj një emër dhe nuk ka thënë një emër. E ke lutur 3-4 herë dhe s'ka thënë një emër. Pra një emër nuk e tha, asë një emër, nuk tha asë një emër. A i thoshtë të më thuaj një emër, kjo nuk thoshtë asë një emër. Rama thoshtë. Pra oligarkët nuk janë një mjegull ti nuk e dim se kuri. Nuk janë njëre. Janë njërës konkret. O janë, o nuk janë. Atëre njërëzit që të ndjekin i thash në këtë debat, dhe i është mbështetës i bashkës sot, nuk më mbështet mua, e i thash, në qofë se ti ja ke bërë këtë bashkës, ti ke bërë gjëmën më të madhe ati, po ke bërë ndërë qytetarve që kanë kuptuar që nuk është i besushëm. Pra ndaj njërëzit nuk e besojnë. Pra ndaj nuk kryuam do të një batic votash që ta merte dhe vjedhje në Ramës të ajithë të në putje. Kusë e të oligartët një? Po edhe po i tha qa. Po atë që, do bësht i jo i shkret, lere se do të mbylli programin, o mbylle, mbylle, ri. Jo, ideja është kjo që, desha të bëhe dhe unë një pyetje për Frank Barin. Do mëndë që ti, hapi parë është kryesimi Partisë Demokratike, apo? Hapi dytë pasaj është arritja në qeveri. Po pa tjetër, largimi Ramës. Po, e ke parë vetën aq largë, sa kur mund të vi? Unë jam njëri që shohë largë. Një plan, se Rama thot vizionin Shqipëria 2030. Pra, e bre, ta dim që në qofse e ka... Unë mendoj që është po t'jem unë kryetari Partisë Demokratike, 2025 nuk e gjenë më në pushtet Rama. Sa i bje, tisha? Ta një 4 vjetë o burë, ti ke marrë me 2 vjetë që ke marrë? Jo, janë dhe 4 muaj, 4 vjetë dhe 4 muaj. 4 vjetë dhe 4 muaj, po e me 2021, 2025 e 4 vjetë, 4 muaj ti kemi falur. Si e fiton ti PD-n? E tha një, përmbledhi pra. Dy anarmët e mija, po ju them demokratëve vetëm të vërtetën, dhe s'ka dal një njëri të thot që këto që them unë në për studio ku debatohet, që këto që them unë nuk janë të vërteta. E dyta, unë nuk duhet i flas klubit politikës. Atyre që vjen rotull, ndrojnë pozicionet njërë këtu, njërë atje, njërë këtu, njërë atje, dhe brënda partis, unë duhet i flas antarit thjesht partis. Ata që kanë lidhur jetën me këtë parti, ata janë ata që kanë vujtë më tepër. Të gjithë ne që jemi në elitën politike, punët tona i kemi shumë mirë. Jetojmë shumë mirë, edhe i që s'ka abuzuar kur, jetojmë përsëri shumë më mirë se sa janëtari thjeshtë, apo i që na vjen nga mbrapa në mitingje, apo i që na voton nga shpia. Ndaj unë do flasë vetëm e ta. Unë e duha mbështetjen nga ata. Po më besuan ata, do marë besimin e tyre dhe atë besim do të kthej pasaj në një, po themë, ortek për të larguar Ramën. Se duhet besojnë njërë të tutë. Se sa dhe të dalish pas e të përpërse me tjetë. Do të vjedhi votat Luli o i shkretë, mos e bëja të punë këta. Prakë në votat të punë. Atere, Luli po lufton për ta mbrojtur votën, apo për ta vjedhur votën? E, mirë ta shi dhe ti. Ka mësuar ca truqe, di ca gjerej. Besi. Qeshto? Pytja jo dhe e furë. Po flektu, po. U kam atët të mendimeve. E. Kur mendojmë, janë mendime tona, apo kapim shu frekuenca dhe në... Po qatë. Po pëse, po burë, pëse. Nuk kam mendim vetëm personal, gjithmon ka frekuenca. Ka frekuenca, tu dha dhe përgjigja. Ta që ti bësh pjesë e lojt të dhejtë. Po pëse mos ja themi? Ta themi. Zoti Gadilli, faleminderit, suksese. Faleminderit.
derën e studios tonë këtë hapur vetëm po u zgjodhi kryetari i PD-s. Ishte kënaqësi, ishte kënaqësi dhe të vaf për mua. Është një person inteligjent dhe i përgatitur. Sukses. Ja, jam, faleminderit. Jo ti Almat. Jemi. Edhe po fitoj do kapim në një podcast. Njerëz në mençur ditë mbi dhe humor me veten në radhë park. Shtrojm rrugën Arditit që tani se nuk i diet. Shtrojm rrugën e Arditit pas rrugës Arbrit. Faleminderit zoti Gadilli. Faleminderit ju. Dhe do kthehemi pastaj me mbylljen e këtij episodi të Armikut Popullit me më të mirat ose më të këqijat, ato që kemi bërë gjatë programit zgjedhje 2021. Jo, edhe do shihemi të mërkurën tjetër në orën 21. Në rregull, hajde ikni tash. Hajde. A më si u duk? Hajde. Mirë, mirë. Rrezikshëm, çka thotë ishte? A ishte? Më kështu në teori ti të fikë derën po. Po teori, fillim me llafe deri këtu po. Mos do, mos. Shiko, thën drejtën. Çaburere, çaburere. Unë kisha me merak mos ishte sorosist, po nuk mund duk sorosist. Po ça thua edhe vaje. Ai tha jam për shoqërinë e hapur direkt në zonë. Po ashtu si për bashkëpunim në fazë e kisë. Sa të dyja, sa të dyja, pastaj ne. Nuk e thënë që ti ishe brenda me të dyja, po se ti nuk e di. Se mos i treqin lekët. Nëse orë, a mund bashkëm këtu çfarë? Kjo? Më mirë se Basha ishte. Që është më mirë se Basha nuk diskutohet ore. Po a mund të do të bashën me çka ka bërë Basha me partinë? Vështirë më duket. Tha ndonjë gjë ti këtu, jashtë. Jo, s'u tha. Më tha kur e takum për kafe përpara, më tha që po patjetër do punojmë. Po çika jo që. Po kthe thon të gjithë. Donte të kapte këta të antarët e PD-s, për shkakun që donte të kapte me besim edhe me. Ku është pyetur besim tash? Po do ja vi ka për t'ia vjet votat. Ma e men, më thash seriozisht, do ja vjedhi Basha votat. Nuk i di edhe po hajde. Ore mbaj më. Mirë, mirë, alternativë sa. Është alternativë po, pak. Kjo është me sorë si ne ta mbyllim këtë muhabet se duke qartë. Mirë, ta mbyllim këtë muhabet tani, kalojmë te pjesa e tretë. Se thash 20 herë sot në këtë program që pas pak keni worst off, nuk e shpjegoj më. Shifrat në kurën tjetër, ecni. Hajde.